Përshëndetje miq. Mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Dreka e ditës së sotme do jetë një tavë me presha spinaqe dhe djath. Receta është e përshtatshme dhe përfundon shumë shpejt. I shikojmë të gjitha procedurat rradh. Si gjithmonë, e nisim me qepën. Ktu kemi një qep mesatare. E presim sa më imët të mundemi. Kemi 4-5 thelpin hudhër, i presim duke i bashkuar me qepën. I vendosim në tenxhere duke i shtuar 50 ml vaj. I vendosim kapakun dhe direkt edhe në zjarr. Tu kemi 4 presha mesatar, i pastrojmë nga kjo pjesa e parë dhe i presim në këtë mënyrë. Preshat e preri kemi kati dhe qepa në zjarr është të bërë transparente. Shtojmë 250 gram mish të grirë. E përzim derisa mishi të ndryshojë ngjyrë. Mishi i grirë është pjesë pancete. Është momenti për të shtuar 4 preshat. I shtojmë pak kryp, i grim piper të zi, i vendosim kapakun 5 minuta, ndërkohë e meremi me pastrimin e 2 domateve, do t'i pastrojmë nga lëkura dhe do t'i presim në kubik. Domatet i kemi gati, këtu kam një spec, është më ka ngelur aty. Për mos të prishur fare, unë po e pres dhe e vendos në drekën sot. Presha duke e qëndruar me kapake dhe zbuten. Shtojmë domatet dhe specin e kuq. Do t'i vendosim kapakun, sërish do t'i lëm 5 minuta të tjera sa domatet të shpërbëhen. I shtojmë 2 lugë gjelle me salsë domate, do t'i shtojmë dhe pak salsë speci, për t'i dhënë më shumë gjyrë, sepse domatet në këtë periudhë nuk kanë gjyrë, dhe ngjyrën do t'a marrin nga salsa. Sërish kapaku dhe 5 minuta të tjera. Është momenti për t'i shtuar ujë, do t'i shtojmë 500 ml ujë. Do ulim temperaturën, dhe do të lëm të zinë për 30 minuta gjellën. Tu kemi gati 200 gram spinaq. E presim dhe spinaqin në pjesë të vogla, kemi një tufë me majdanos. E presim dhe majdanosin duke e bashkuar me spinaqin. Në tenxhere preshat janë zbutur, kanë zirë, duke lënë në temperaturë të ullët dhe lëngu nuk avullon. I shtuam spinaqin me majdanosin, e rregullojmë gjellën përfundimisht me kryp, e përzijim pak me delikatesë sepse preshi shpërbëhet prishet. I grim pak piper të zi. I vendosim kapakun, i lëm të zihen bashkë për 5 minuta. Spinaqi nuk ka nevojë të zihej shumë. Në këtë moment është gati për ta vendosur në tavë. Do t'i bëjmë një pjekje në tavë balte. I jep shumë shije tava e dheut të gjitha gatimeve. E sistemojmë tavën. Dhe sipër do ta mbulojmë me gati 100 gram djath kaçkavall. Nuk kërkon shumë kohë në furrë kjo tavë, për gati 15 minuta në 250 gradë. Unë gjithmonë i shtoj pak spec të kuq të ëmbël sipër që të marrin ngjyrë sipër tava dhe mos të dalin e bardhë nga djathi. Shikoni çfarë ngjyre të bukur ka marrë tava. Është plot aromë e mirë, sigurisht dhe një drekë e pasur plot e përplot me vitamina. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.